Unë bërë një inspektim të tregut për të qenë i sinqertë, doja më tepër të afroj eksperiencën time dhe praktikën që kam ndjekur, apo është evidente jashtë, për të njohur situatën këtu dhe për të afruar gjithë atë eksperiencë për produkte shqiptare, për markën shqiptare, që duhet pa tjetër të konkurrojnë në tregun europian, dhe kjo është i përgjegjësi e jona, përgjegjësi e shtetit, që duke rritur shërbimet, rrisim cilësinë, dhe atëherë do të kemë mundësinë që këto produkte të konkurrojnë në tregun europian. Por është për të ardhur keq që në 2170 hektar që ka gjithë Shqipëria sera, vetëm 40 hektar i ka vlora. Këtu dëgjova që problematika është shumë e madhe. Kushtet janë nga ana e higjienës lënë shumë për dëshiruar. Ajo që unë dua të them është që vlora ka fatin e madh, sepse ka zgjedhur një kryetar bashkie një djalë që është me vlera dhe po punon dhe duhet patjetër që deputetët, kushdo që të jetë, kushdo që qoftë ai, duhet ta shohë kryetarin e bashkisë si një partner, si një bashkëpunëtor të ngushtë për të qenë pranë hallëve dhe probleme të qytetarëve kudo të jenë ata, në tregun, në rrugë, në fshat, pra qaku i Vlorës i ka të gjitha mundësitë. Ashtu si Vlora po ndryshon, ashtu si Vlora po merr formën, infrastruktura po merr atë emrin e vërtet, një mrekulli e natyrës, duhet që edhe ne të bëjmë ç'është e mundur dhe të bashkunojmë të gjithë së bashku. Jam sot këtu jo për të kërkuar votën, për të promovuar numrin 9, për të më zgjedhur mua si deputet për qarkun e Vlorës, por jam sot këtu për të qenë pranë halleve dhe problemeve të njerëzve në treg që ndoshta është vizituar nga shumë e shumë kandidat apo deputet, por që vinë në fillim të 4 vjetëve dhe vinë mbas 4 vjetëve. Unë jam Leonard Beqiri dhe do të jem gjithmonë pranë hallëve të popullit. Zgjidhja është që ne deputetët të jemi shërbëtor të popullit dhe jo të jemi deputet që takohemi rrallë dhe përmall. Faleminderit.